Mirë se vini në Ditari në orës 9 në A2 CNN, pas pak do të ndihni. Sot mblidhet Komisioni i Reformës Zgjedhore, drafti në tryezë nuk përmban ende depolitizimin e komisioneve zgjedhore sipas rekomandimeve të ODIR. Parashikimet kundër shitblerjes së votës janë të pamjaftueshme sipas KQZ-s. Partia Demokratike refuzoi komisionin, por grupi i saj punës mblidhet po sot në mëngjes. Parlamenti Evropian debatoi mbrëmbi draft rezolutën për procesin integrues të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Përveç grupit të themeluar nga Marine Le Pen, të gjithë kritikojnë ashpër vendimin e Këshillit Evropian. Policia e shtetit nxjerr detaje për një celul terroriste që kishte planifikuar sulme në Shqipëri. Objektivi ishte goditja e opozitës iraniane e vendosur në vendin tonë. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, mirë se po takohemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë dhe sot si çdo ditë tjetër me Ditarin në orës 9. Raportime të drejtë për drejta nga zhvillimet e orëve dhe minutave të fundit, zhvillimet e fundit që vinë nga politika në vend, rajon dhe në botë, si këto në vijim, do t'i ndiqni në këtë hapësirë informative. Arsimi i lartë duket se po përfshihet në kaos, rritja e mesatarët 7.5% edhe për profilet të cilat nuk lidhen me mësuesin rrezikojnë të mbyllen. Pedagogët kërkojnë ndërhyrjen e ministrisë. Donald Trump tërheq sanksionet e vendosura kundër Turqisë lidhur me ofensivën në Sirinë Veriore. Vendimi vjen pas dakordësimit të Moskës dhe Ankaras për pozicionimin e trupave në zonë dhe zgjatjen e armëpushimit. Inter ringjallet përballë Dortmundit në Champions League. Martinez dhe Kandreva i dhuruan fitoren zikaltërve që rihapin llogaritë e kualifikimit në grup. Fitore dhe kryesim për Napoli, ndërkohë që triumfuan edhe Barcelona, Liverpool apo Chelsea. Mazhoranca tashmë ka gati draftin mbi fazën e parë të reformës zgjedhore, mbi të cilin do të nisë diskutimet sot. Drafti trajton fenomenin e shitblerjes së votës si dhe shmangjen e institucioneve nga aktivitetet në fushën elektorale. Mungon ende nga ekspertët drafti për depolitizimin e administratës zgjedhore, rekomandim ndër vite i OSBE ODIR. Pas 2 viteve dhe pas disa ndryshimeve në drejtim, Komisioni i Posaçëm i Reformës Zgjedhore nis këtë të njëjtë zyrtarisht punën për ndryshuar kodin elektoral. Bazuar mbi rekomandimet e OSBE ODIR-it, ekspertët e komisionit kanë përgatitur drafta amendimet, mbi të cilat deputetët do të përpunojnë ligjin e zgjedhjeve. Por ndonse kërkesë e përsëritur në raportet e ODIR-it, depolitizimi i administratës zgjedhore nuk është përfshirë në këto ndryshime. Ndërsa fenomeni i shitblerjes së votave i përmendur gjithashtu në pothuajse çdo raport, është menduar të gjejë zgjidhje nëpërmjet një deklarate me shkrim të kryetarit të partisë, drejtuar KQZ-s. Ku përmendet angazhimi solemn për refuzimin për të marrë pjesë në praktika të blerjes së votës, marrjes së financimeve apo përfitimeve kundralishme, veçanërisht nga ato që vijnë nga aktivitete kriminale, si dhe përkushtimin për të konkuruar në zgjedhje në mënyrë të ndershme dhe me integritet. Ajo që 2 dosjet për krim zgjedhor në Dibër dhe Durrës përmbajnë, është sanksionuar edhe në kod. Subjekteve zgjedhore u ndalohet dhe mbajnë përgjegjësi penale në rast se ofrojnë ose japin të holla, të mira materiale, premtojnë për vend pune me qëllim për të votuar në një mënyrë të caktuar, për të marrë pjesë ose jo në votime, ose për t'u angazhuar në veprimtari të palishme për mbështetjen e një kandidati ose partie politike. Të akuzuar shpesh se po përdorin administratën në fushat, drejtuesit e institucioneve duhet të kërkojnë leje KQZ-s për aktivitetet publike që do të zhvillojnë deri 6 muaj para zgjedhjeve. Në të kundërt, aktivitetit të tyre do t'i vendoset mbi shkrimi ndaluar nga KQZ. Ekspertët e reformës kanë ulur kuotën e parave që partia përfiton kesh nga 100.000 lekë në 30.000 lekë nga donatorët privat. Shpenzimet e fushatës në një partie nuk duhet kalojnë 2 fishin e parave të marra nga shteti. Në dhjetor të vitit të kaluar, një draft që ju vu në dispozicion komisionit u quajti një ançëm nga PD dhe nuk u fut kurrë në agjendën e punës.
Por si pas antarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Bledar Skënderi, disa prej ndryshimeve në kodin zgjedhor që do të shqyrtohen sot janë evazive dhe të pamjaftueshme. Gjatë një interviste për A2 CNN ai kritikon veçanërisht propozimin për nënshkrimin e deklaratës nga kryetarët e partive, ku angazhohen se nuk do të vjedhin zgjedhjet. Hapi mirë mund të ketë akoma më tepër për të sankcionuar rregulla më të forta besoj. Ky është vlerësimi i Bledar Skënderajt mbi ndryshimet e propozuara për kodin zgjedhor. Antari i KQZ-s megjithatë e shet të panevojshme zgjidhjen që komisioni synon të jap fenomenit të shitblerjes së votave. Kërkimi, dhënia e lekëve për të marrë votën, ofrimi vendeve të punës në këmbim të votës, gjitha këto janë vepra penale, nuk kanë nevojë që kryetari i partisë të nënshkruajë një deklaratë ku të pranojë që nuk do shkel kodin penal. Për mua, ato që janë vepra penale duhet sankcionohen me masa të ashpra dënimi. Ajo që duhet sankcionuar në kod, sipas Skënderit është pjesa që palët mund të angazhohen për një proces korrekt, mos përdorin administratën, mos burimet të nënveshme ose të palishme, është te pjesa morale e integritetit të procesit. Për të ruajtur debatin në nivel teknik, mbledhja e Komisionit të Reformës do të zhvillohet pa mediat. Ndërkohë, Komisioni i Posaçëm i Reformës Zgjedhore nis punën në orën 9:30 të ditës së sotme zyrtarisht për të ndryshuar kodin elektoral. Ndonse drafta-mendimet janë përgatitur bazuar mbi rekomandimet e OSBE-UDIR, ende duket se mungojnë disa prej adresimeve bazike në procesin e përpunimit të ligjit të zgjedhjeve. Megjithatë, do të jetë reporteri A2 CNN Elona Gjylmi, e cila do të ndjekë esurinë e punës së komisionit sot dhe na jep një informacion paraprak në këto momente. Elona, mirë se vjen. Ka rënë në sy mungesa e reflektimit të rekomandimit për depolitizimin e administratës zgjedhore. Kjo erdhi sepse për sot ekspertët ishin ngarkuar të sillin propozime vetëm për fushat e përmendura në draft, apo nuk ka ende një opinion të konsoliduar se si kjo çështje delikate e procesit elektoral duhet të marrë një zgjidhje? Alba, kjo do të jetë vetëm pjesa e parë, të paktën drafti që do t'i vihet sot në dispozicion palëve, pra si deputetëve të opozitës parlamentare ashtu dhe të majorancës, është vetëm pjesa e parë e rekomandimeve të ODIR që do të reflektohen në kodin elektoral. Do të kemi në mbledhjet e mëtejshme një tjetër pasqyrim të gjitha atyre vretjeve dhe propozimeve që ODIR i ka propozuar palëve për çdo palëzgjedhje. Dhe ky është motivi ndoshta sepse nuk është pasqyruar depolitizimin, të paktën paketën që po i vihet në dispozicion ditën e sotme partive politike. Por megjithatë, Alba, mbledhja siç patët mund të ndiqit në kronik do të zhvillohet me dyert të mbyllura për të ruajtur nivelin teknik të bisedës. Pra sa herë që ndizen kamerat, siç ndodh gjithmonë në Shqipëri, debati politizohet dhe për të shmangur pikërisht diçka të tillë, Damian Gjiknuri ka preferuar që mbledhja të jetë me dyert të mbyllura. Gjatë ditës së sotme do të kemi dhe të tjera zhvillime, do të punojnë deputetët në grupe pune që do të ndahen sipas sektorëve të veçantë, siç janë për sistemin zgjedhor, do të punojë Damian Gjiknuri, Bashkim Fino, Muslim Murizi dhe Nimet Musaj për ndryshimin e sistemit dhe propozimet konkrete se si do të ndryshojë ky sistem, nëse do të ndryshojë. Për financimin e partive, grupi punës do të përbëhet nga Blerina Gjulameti, Klotilda Ferrati, Arben Elezi dhe Ralf Gjoni, ndërsa për emigrantët, votën e emigrantëve, Alket Hyseni, Adnur Shameti, Kurablita dhe Adrati Kalimadi. Pra sot do të konstituohen këto grupe pune dhe do të vazhdojë puna për herë të parë mbas 2 vitesh nga konstituimi i Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe mbas disa kryetarësh që janë ndryshuar, do të fillojë me një bazë konkrete që do të shqyrtohet dhe do të diskutohet në komision. Elona, le të shpresojmë që fikja e kamerave do të jetë në të mirë të punës dhe do të sjellë produktivitet e reflektim nga Komisioni i sotëm i Reformës Zgjedhore, i cili nis zyrtarisht punën për ndryshimin e kodit elektoral. Do të kemi komunikime të tjera bashkë, ndërkohë ne vijojmë diskutimin në studio, por edhe raportimin nga Elona Gjylmi. Do të kemi Klementina Cenkollarin, e cila tashmë është pozicionuar në Partinë Demokratike, ku gjithashtu grupi i punës i opozitës për Reformën Zgjedhore mblidhet në po të njëjtën orë. Por Klementina, do të marrim më tej detaje nga ty sapo të ndjekim një material qëndrimet e Partisë Demokratike që kësaj radhe janë kritikuar nga aleati i tyre, kreu i Partisë Republikane, zoti Fatmir Mediu. E ndjekim dhe rikthehemi me raportimin e Klementinës. Partia Demokratike vendosi të injorojë përsëri ftesën e Komisionit të Posaçëm për të diskutuar reformën zgjedhore. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi deklaroi se opozita i ka bërë të qarta kërkesat e saj për reformën dhe nuk do të ulet në një komision inekzistent.
Partia Demokratike dhe opozita i mbetet qëndrimit publik të shpallur në tryezën e organizuar nga OSBE. Ne jemi të gatshëm të kontribuojmë për reformën zgjedhore në mënyrë transparente, gjithëpërfshirëse dhe në barazi të plot me palën tjetër. Këto nuk i garanton komisioni jo legjitim i reformës zgjedhore. Refuzimi i opozitës ka irrituar aleantët e Partisë Demokratike. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu kërkoi që dialogu i opozitës të nisë me reformën zgjedhore. Unë nuk e kam komplekse me këpo ulem. Nuk ka sot më është e lishme, është e palishme. E palishme është që Shqipëria të mos ketë reformë zgjedhore. Këtu duhet që opozita të jetë serioze nga atë që propozon dhe ta negociojë me mazhorancën, qoftë edhe në atë komision. Dhe i kujtoi Bashës se zgjedhjet e parakohshme kalojnë pikërisht nga reforma. Urgjentisht opozita shqiptare duhet dalë me një produkt. Për sa kohë partnerët tanë gjerman, amerikan, europian, OSBE-ja ka kërkuar. A duam ne zgjedhjet parakohshme, po e bëj pyetjen thjesht? Si do të ketë zgjedhjet parakohshme pa reformë zgjedhore? A duam zgjedhjet lira të ndershme? Si do ketë zgjedhjet lira të ndershme pa reformë zgjedhore? Në studion e A2 CNN, krye republikani shkoi edhe më tej. Ai sugjeroi që të jetë opozita që pasi të ketë finalizuar draftin e saj për reformën, të ftoj mazhorancën për ta diskutuar në tryezë. Ja po e propozoj këtu. Opozita pasi të ketë një draft duhet të ftoj në një tryezë mazhorancën dhe faktor shoqërisë civile dhe ndërkombëtar për të prezantuar draftin e saj. Në qoftë se ka vullnet, çështja kush je ti, kush jam unë, nuk ka vlerë. E rëndësishme ka vlerë dhe ka vlerë shumë produkti që do prodhosh. Çfarë krye republikani i refuzon mazhorancës dhe opozitës në kuvend është ndarja me 2 faza e reformës zgjedhore. Unë nuk mendoj që duhet ketë 2 apo 3 faza. Unë mendoj që duhet ketë një punë me vullnet plot, me angazhim të plot të mazhorancës dhe të opozitës. Rilidhemi me Klementina Cenkollari në selin e Partisë Demokratike në këtë komunikim të drejt për drejt. Klementina, sot në selin blu e tham paralelisht me nisjen e punës së Komisionit për reformën zgjedhore në kuvend, mblidhet edhe grupi i punës në Partinë Demokratike. Komisionin e refuzuan, por duket se jo punën për reformën zgjedhore, punë e cila ka nisur prej disa ditësh. Çfarë ndodh sot aty? Po kjo vjen në vazhdim të qëndrimit të mbajtur nga opozita e bashkuar që në tryezën e zhvilluar nga OSBE-s të ishte i gatshme të jepte kontributin e saj për reformën zgjedhore. Në fakt nisur edhe nga zhvillimet e një ditë më parë, fillimisht refuzimi i sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, i cili thoshte se opozita nuk të ishte sot në komision, dhe më pas qëndrimet edhe të aleatëve të Partisë Demokratike që kërkonin që opozita të bëjë pjesë e reformës zgjedhore, sollën gjatë orëve të pasdites një zhvillim të ri që fliste për një mbledhje e cila pritet të nisë pas pak minutash të grupit të punës së opozitës së bashkuar për reformën zgjedhore. Pjesë e këtij grupi punës, siç konfirmojnë burimet tona, është sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, ai zoti Ivi Kaso, gjithashtu sekretari për çështjet zgjedhore, ish deputeti dhe një njohës i mirë i çështjeve zgjedhore Oert Bylykbashi, po ashtu ish deputetët Enkelet Alibejaj dhe Arben Ristani, sikurse dhe ish deputeti Kastrioti Islami, i cili rikthehet, le themi, në këtë grup pune, por edhe në Partinë Demokratike në tërësi, është një njohës i mirë edhe ai i çështjeve zgjedhore dhe gjithashtu është edhe sekretari për çështjet ligjore zoti Çlirim Gjata, i cili sapo ka mbërritur këtu në Partinë Demokratike. Në fakt, opozita ka bërë të qartë se ka disa kritere, disa kushte të saj për reformën zgjedhore, të cilat i bëri publike në tryezën e shtatore të OSBE, që më së pari kërkojnë krijimin e një strukture të posaçme për reformën zgjedhore me pjesëmarrjen e ndërkombëtarëve, që ka qenë një nga pikat që në fakt ka hapur më shumë debat gjatë të ditëve të fundit, por që prej shtatorit deri tani zhvillimet kanë përparuar dhe tashmë kërkohet që në tryezën e reformës të jetë të paktën në nivel teknik e përfaqësuar opozita në mënyrë që të mos jetë një reformë e njëanshme, kujtojmë tu edhe deklarantin që bëri zoti Fatmir Mediu në studion e A2 CNN. Mbete për të parë në fakt cilat do të jenë propozimet më në thellësi të opozitës së bashkuar, propozimet të cilat kujtojmë do të jenë edhe pjesë e platformës së Partisë Demokratike dhe opozitës për zgjidhjen e krizës politike, ku pritet që Partia Demokratike gjithashtu të mbajë edhe qëndrimin e saj nëse është apo jo në mbështetje të ndryshimit të sistemit zgjedhor dhe nëse po cili sistem do të jetë i mbështetur prej saj.
Klementina, takimi në selin e Partisë Demokratike nis gjithashtu në orën 9:30. Le të presim për punën e grupit Partisë Demokratike për reformën zgjedhore. Unë të falenderoj për momentin, do të kemi komunikime të tjera bashkëkohor pasore. Ndërkohë do të jemi me Marcela Karapançon pasi sot dhe nesër mbahet në Tiranë konferenca e 25 e vendeve të mesdheut në kuadër të organizatës për bashkëpunim dhe sigurinë e Europë. Marrin pjesë ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gent Sakaj dhe sekretari i përgjithshëm i OSBE-s Thomas Greminger. Për më shumë lidhemi me Marcelën, e cila na jep të tjera detaje. Marcela, mirëmëngjes. Cili është qëllimi i këtij takimi, i cili mbahet sot dhe nesër në Tiranë, ku pritet flasë edhe sekretari i përgjithshëm i OSBE-s, i angazhuar me shqetësim edhe për adresimin e krizës politike para 30 qershorit. Kjo është edhe një prej shkaqeve themelore. Shqipëria merr drejtimin e OSBE-s pikërisht në janar, vitin që vjen. Po, vetëm 2 muaj alba nga momenti kur Shqipëria do të marrë drejtimin e OSBE-s, duket se ka një takim të rëndësishëm në Tiranë, ky që do të zhvillohet sot dhe nesër me pjesëmarrjen e ministrave të jashtëm të gati 50 vendeve të ndryshme të botës, edhe atyre të cilët nuk janë antarë të organizatës OSBE-s, të cilët janë duke zhvilluar këtë takim dhe që sapo ka nisur. Ka qenë zëvendës ministri zoti Caka, i cili sapo ka përmbyllur fjalën e tij duke treguar angazhimin e Shqipërisë për këtë konferencë mesdhetare dhe angazhimin, arritjet dhe sfidat që do të përcjell me marrjen e presidencës edhe në 2020 pikërisht nga ana e Shqipërisë. Pjesët më kryesore të kësaj konference sigurisht do të jenë tek shtrirja e bashkëpunimit mes vendeve anëtare të mesdheut, pra mes vendeve të mesdheut, por edhe më gjërësisht se kaq, te sfidat për ekstremizmin, për luftën kundër korrupsionit, por të gjitha sfidat sigurisht që lidhen edhe me vendet e mesdheut. Duhet të thënë që të pranishëm janë edhe ministrat dhe ndjes ambasadorët Alba, të cilët janë të akredituar në Tiranë. Ne kemi pasur mundësi të komunikojmë me ambasadorin Borshart, i cili tha se ka një rëndësi të veçantë kjo konferencë e këtyre 2 ditëve në Tiranë për sa i përket bashkëpunimit dhe sigurisë, por gjithashtu ne kemi pyetur zotin Borshart edhe për zhvillimet paralele që vijnë me reformën në zgjedhore dhe ai ka inkurajuar palët politike vetëm pak çaste më parë teksa foli për mikrofonin e A24 Alba që të vijojnë dialogun, të ulen së bashku për diskutuar dhe ka inkurajuar palët që të kenë bashkëpunim për të implementuar sa më parë rekomandimet e OSBE-ut dirit. Marcela, pavarësisht motivacionit dhe fokusit kryesor, duket se do të vinë sinjale të rëndësishme për klasën politike në vende dhe nga tryeza e sotme OSBE-s. Unë të falenderoj për raportimin e këtij mëngjesi. Ndërkohë në studion e Ditarit rikthehemi me të ftuarën e parë të mëngjesit të sotëm, është zotnja Arianita Braj, drejtoreshe Open Data Albania, ku do diskutojmë pikërisht për reformën zgjedhore. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Zotnja Braj, reforma zgjedhore tashmë duket se ka rikthyer zëshëm debatin politik në vend, duket edhe e detyrueshme, madje domosdoshme, vjen si një kusht nga Bundestagu. A besoni se majoranca, opozita në parlament dhe ajo jashtë parlamentare do t'ja dalin që brenda një afatit shkurtër ta kenë një reformë zgjedhore në tryezë, duke u referuar gjithmonë të kaluarës dhe problemeve të shumta? Në fakt, reforma zgjedhore nuk është diçka e re, është një kërkesë që kanë pasur palët prej shumë vitesh, aktorë lokal dhe aktorë ndërkombëtar të cilët kanë monitoruar procesin zgjedhor apo legjislacionin tonë zgjedhor, dhe është diçka që vjen natyrshëm në tryezë dhe do duhet domethënë të jetë një proces që do duhet të finalizohet me rezultate tashmë. Kemi disa komisione ad hoc që janë krijuar pranë legjislaturave të kuvendit për të dhënë rezultate, ndryshime të pjesës së kodit zgjedhor dhe paketës ligjore e cila ka të bëjë me procesin zgjedhor, dhe më vjen mirë që tashmë është vënë përsëri në tryezë nga partia kryesore politike në parlament, por edhe partia majorancë, një proces i cili quhet procesi financimit të fushatave zgjedhore, sepse kjo ka qenë një nga momentet që prej shumë vitesh qoftë aktorët lokalë si organizata ku unë punoj, apo organizata të tjera që kanë bërë monitorim, qoftë Odiri apo misionet të tjera dhe ekspertë të tjerë ndërkombëtar, kanë vlerësuar që Shqipëria ka mjaft defekte problematika. Është mjaft e rëndësishme madje të theksoj që financimi i parave në fushat, pra mënyra se si vijnë parat në fushat, se si monitorohen, se si verifikohen, sa prej këtyre parash janë të pastra dhe janë para të cilat kanë integritetin të bëhen pjesë e suportit politik për forcat politike dhe sa janë para të pista të grupeve të cilat duan të sponsorizojnë apo të fitojnë influencë në politik, është një moment i cili është vendimtar për procese zgjedhore. Çfarë do lloj sistemi zgjedhor, çfarë do lloj administrate zgjedhore që ne të kemi, kjo administratë dhe ky institucion nuk do të mund të bëjë asgjë nëse kemi një ligj i cili lë hapësira dhe shtigje të mëdha për para të pista të cilat financojnë fushatat zgjedhore.
Dhe ky duket si një prej elementeve më problematik që keni evidentuar dhe ju dhe keni vënë fokusin, pikërisht financimi i partive politike dhe transparenca. Me kujdes, çdo raport që është bërë vitet e fundit, problematikat e zgjedhjeve kanë qenë mjaft të lidhura me mënyrën se si është sponsorizuar procesi zgjedhor, nga parat të cilat nuk kanë arritur asnjëherë të monitorohen dhe të auditohen. Pra më saktë nga vinë këto para deri te subjektet politike. Dhe si ndikojnë në procesin zgjedhor, si ndikojnë në formacionin politik dhe si detyrojnë edhe partitë e mëdha ose edhe partitë të cilat kanë pasur një traditë politike ose një traditë me elektoratin e tyre, të detyrohen që të bëjnë pjesë të tyre këto lloj individësh të cilët vinë dhe e blejnë politikën. Zë Braj, ju jeni pjesë e një grupi organizatash jo qeveritare të cilat kanë kontribuar me disa sugjerime dhe rekomandime pikërisht për reformën zgjedhore. Ku konsistojnë ato? Cilat janë elementet kryesorë që ju propozoni? Organizata të cilat kemi synuar të nxisim aktorët të kushtojnë vëmendjen e duhur reformës zgjedhore. Organizata që unë punoj e ndjen veten më eksperte ke financa partive dhe fushatave zgjedhore. Ajo që sapo përmendët. Dhe më vjen mirë që jam sot e ftuar pikërisht në kohën e dur për të thënë para se palët dhe media të fillojnë të promovojnë atë çka grupi i punës për financat elektorale do të vazhdojë të ketë mbi tavolinë. Unë e përgëzova faktin që partia më e madhe në parlament, sikurse dhe partia mazhorancë, na solli një element të rëndësishëm siç është financa e fushatave zgjedhore dhe do duhet në fakt të fillojë procesi i reformës zgjedhore me këtë, sepse për të pasur një infrastrukturë të kontrollit do duhet edhe 2 vjet për krijuar organizma, për të nxjerrë akte në ligjore, për të trajnuar ata që do të bëjnë monitorime, për të trajnuar dhe partitë të cilat do duhet i respektojnë të ligje, por nga ana tjetër dua të them që drafti që ka sjell Partia Socialiste dje në kuvend dhe media ka pasyruar, sepse zyrtarisht nuk kam ndonjë draft zyrtar, është një draft i cili është shumë i dobët dhe mund të them që i hedh hi syve procesit. Pra, një reformë formale, ku i ka mangësit kryesore me qenë se e quani një draft të dobët, ndonse ende do të jetë në diskutime sipër dhe në përpunim? Çfarë do lloj rregulli që të vendosim ne për financimin dhe kontrollin e financave të partive politike, pyetja është kush është institucioni që ka kompetencë të ndërhyjë në rast se shikon abuzime dhe problematika. Në këtë rast, ne i kemi lënë dhe përfaqësuesi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kishte vërejtjet e tij pak më përpara në mënyrën se si ishte diskutuar përmirësimi i mundshëm në kodin zgjedhor, por në këtë rast ne do duhet të trajtojmë me shumë kujdes kompetencat dhe institucionet. Mund të ketë grupe monitoruese sa të duash, ata mund të bëjnë raporte në fillim dhe në fund, mund të ketë media që mund të denoncojë fakte, çfarë ndodh nëse këto fakte nuk bëhen pjesë e një investigimi administrativ dhe procesi nuk ka një veto ose një mas të marrë qoftë në moment dhe një element i cili do të ndërpresë këtë fenomen negativ, këtë financim. Pra, si e parashikojnë draft amendimet fillestare, këto që sapo kemi marrë në duar? Ata parashikojnë atë që është bërë modeli i rilindjes, që është një databazë ose një platformë me cilën e drejton KQZ-ja dhe palët ftohen të bëjnë denoncime për financimet e partive. Çfarë do të thotë? E pamjaftueshme. Çfarë rezultati kemi pasur me këto denoncime? Asgjë, përveç se dikush mbledh një databazë. Shpeshherë këto databaza nuk janë fare publike, pra nuk ndikojnë as me presionin publik për të ndërprerë fenomenin. Ky është elementi i parë. E quajtë të dobët, mangësitë e tjera? Mangësitë e tjera kanë të bëjnë me faktin që tentohet të ulet shuma e parave të cilat mund të jepen nga donator anonim, pra donatorë të cilët nuk kontrollohen, nuk deklarohen, dhe thuhet që nën 300.000 lekë të vjetra apo 30.000 lekë, le të themi është pak më shumë se $250 në çdo moment, palët mund të japin dhe nuk ka nevojë të bëhet me transaksion bankar i cili është i verifikueshëm. Nëse një parti ka 500.000 mbështetës dhe nxjerr një listë dhe thotë unë kam 500.000 mbështetës të cilët në arkën e partisë më kanë sjell kaq para, atëherë bie që fushatat arrin në shuma maramendëse, të cilat janë gjithashtu të pakontrolluara. Pra, propozimi ynë ka qenë prej kohësh që çdo para e cila dhurohet për partitë politike të dhurohet përmes llogarive bankare. Sot janë të detyruar palët të marrin pagat e punojësve të thjesht, atyre që paguhen me paga minimale. Pse partitë politike nuk e pas kanë këtë detyrim aq më shumë në fushatat zgjedhore? Një element tjetër është dhe kufiri. Partitë synojnë dhe pretendojnë që duke ulur kufirin e shpenzimeve të mundshme në një fushatë zgjedhore, ato do të kenë një proces të rregullt dhe nuk do të kenë financime. Mendimi im është që të ulësh kufirin thjesht i mëson partitë ose subjektet ose entitetet të mos deklarojnë. Pra, të kenë para, të kenë 2 portofole. Një i cili ka një tavan, nuk mund të shpenzosh më shumë dhe do deklarosh kaq, dhe pjesa tjetër nuk ka një tavan. Por ky tavan do me thënë, pjesa tjetër nuk ka një tavan sepse nuk deklarohet. Duke u dëgjuar juve të krijohet impresioni i parë se ka sërish një tratativë për të kamufluar prerjen e financimeve. Mendimi im është që Partia Socialiste ka bërë gjën e dur duke sjellë një element shumë sensitiv, sepse siç e thash, asnjë sistem, asnjë model, asnjë administratë zgjedhore
nuk mund të sjellë rezultate të mira në qofse nuk vë aty ku duhet monitorimin, verifikimin, por edhe bllokimin e parave të pista të cilat vinë dhe blen politikën. Pra, për mua kjo është një veto dhe është diçka e duhur që të fillojmë me pjesën e financimeve elektorale. Por drafti që ka sjellë Partia Socialiste është një draft shumë i cunguar, ka një mentalitet shumë që përshtatet në modelin e Partisë Socialiste, kam përshtypjen. Ata pretendojnë që duke vënë tavane dhe duke do disiplinojnë procesin. Jo, duke vënë tavane, ti e bën procesin formal dhe informal, sepse i sugjeron palëve të ndjekin informalitetin. A ka një mënyrë për të imponuar që sugjerimet të cilat vinë nga ju duhet Ka reflektohen një draft me rekomandime nga shoqëria civile, organizata ime të gjithë komisioneve ad hoc, të gjithë grupeve parlamentare, të gjithë deputetëve, të gjithë aktorëve dhe Partisë Demokratike që është sot jashtë sistemit, i ka dërguar prej kohësh draftin e saj dhe kërkesa jonë kryesore është që çdo donacion i partive politike gjatë fushatave zgjedhore do duhet të jetë i publikuar online, pra duhet të jetë transparent në kohë reale. Dolëm sërish tek paratë dhe financat. Sipas jush, cili do të ishte sistemi i cili do të garantonte një lloj transparence që sjell dhe besueshmëri? Nuk ka sistem, sistemet janë të gjitha ato, ne kemi eksperimentuar disa prej tyre, disa modele, sistemi që kemi na ka ndihmuar të pengojmë disa fenomene negative, nuk besoj që ky sistem është një sistem i cili nuk garanton demokraci, por ne kemi mungesë institucionalizmi dhe rregullash të sakta loje. Pra nëse rregullat janë të bardha dhe të lejojnë që ti të interpretosh dhe ti bësh si të duash dhe ti nuk ke kulturë institucionale, atëherë ti do kesh defekte. Pra nuk ishte i keq sistemi majoritar, por ishte i keq institucionalizmi i kohës. Pra ishte i keq një gjykatë kushtetuese e cila bënte gjykim, por ishte një gjykatë kushtetuese me element që ishin element partisë pushtet. Pra ishin në konflikt të hapur politik dhe nepotik me procesin zgjedhor. Nuk ka qenë i keq një proces tjetër në të cilin domethënë ka pasur mundësi që të përfaqësohen dhe grupe përmes listave, sepse kaluam nga një ekstrem në tjetrin, por i keq ishte procesi në të cilin domethënë palët nuk ishin rregulla. Dhe nuk u respektuan se jemi tek mënyra e mirë ose e keqe e implementimit të tyre. Po, institucionalizmi neve na mungon. Dhe rregullat e qarta, të cilat nuk të lën shkak dhe mundësi që ti të veprosh edhe në mënyrë të pakontrolluar. Për shembull, procesi financimit të partive politike dhe i fushatave zgjedhore është lënë gjithmonë një proces pa kompetenca. Në draftin e vjetër të kodit zgjedhor, i cili me sa duket do ndryshoj pak ose ndryshon po jo në mënyrë thelbësore, është kërkuar dhe është menduar që partitë duhet të respektojnë një afat për të raportuar. Dakor, partitë raportojnë. Çfarë bën KQZ-ja nëse në raportim gjen problematika, gjen element fiktiv, gjen partitë të cilat nuk kanë deklaruar dhuruesit në natyrë, pra dhuruesit in kind që quhet. Pra ai që jep 500 metra diku ke një zonë rezidenciale që partia ta përdor për fushat zgjedhore dhe nuk deklarohet si dhurues. Dhe këtë a mund themi se mungojnë mekanizmat kontrollues dhe kompetencat e përcaktuara? Po. Mungojnë, pra ajo që do të them në konkluzion përfundimtar është që është diçka shumë e mirë të fillohet me procesin e reformës zgjedhore, pikërisht me kapitullin dhe me ato nene të cilat kanë të bëjnë me financimin e fushatave zgjedhore, por ama drafti i Partisë Socialiste që ka ardhur dje është shumë i dobët, shumë problematik dhe nuk ka asnjë lloj pozitiviteti për ta bërë këtë proces të paktën në kuadrin ligjor, se pastaj nga zbatimi i ligjit e pra, tutje. Si të tillë, në fazat aktuale, ju nuk e shihni si një reformë mirëfilli, meqenëse si e tillë prezantohet. Mendoj që është momenti që partitë të punojnë, por të punojnë për një draft të mirë. Dhe meqenëse partitë janë konflikt interesi, sepse partitë po bëjnë rregulla për paratë dhe portofolet e tyre, dhe ata patjetër do kenë dëshirë si të financojnë më mirë strukturën dhe fushatën, do duhet të dëgjojnë dhe ekspertët. Unë ju falenderoj për ekspertizën që sollet sot. Ju faleminderit dhe juve. Të nderuar shikues, ne rikthehemi bashkë për të ndarë të tjera informacione. Parlamenti Evropian debatoi mbrëm mbi një draft rezolut për çeljen e negociatave të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Grupet më të mëdha politike u bën bashkë për të kritikuar rezultatin e Këshillit Evropian, të cilin e konsiderojnë gabim historik. Eurodeputetët kërkojnë çeljen e negociatave me Tiranën dhe Shkupin, ndërsa theksojnë se samiti i 17 dhe 18 tetorit dëmtoi besueshmërinë e politikave të zgjerimit të BE-s. Në mocionet e depozituara nga grupet më të rëndësishme të Parlamentit Evropian theksohet se vendimi i Këshillit dobëson praninë e BE-s në Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut. Gjithashtu minon reformat e ndërmarra nga dy vendet kandidate, vetëm grupimi i ekstremit të djathtë Marine Le Pen përshëndeti vendimin e Këshillit Evropian për mos hapjen e negociatave të antarësimit.
Ndërsa eurodeputeti David McAllister kritikoi ashpër bllokimin e Francës dhe Hollandës për çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kritika pati edhe për qeverinë gjermane, e cila nuk arriti të ndryshojë qëndrimin presidentit francez Emmanuel Macron. Eurodeputeti David McAllister nuk e fsheh zemërimin e tij ndaj Francës dhe Hollandës për bllokimin e çeljes së negociatave të antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Përfaqësuesi i Unionit Kristian Demokrat të kancelares Angela Merkel thekson se pakica nuk duhet ta bllokojë procesin vendimarrës të Bashkimit Evropian. Europa nuk mund ta forcojë pozicionin e saj në arenën ndërkombëtare, nëse një shtet antar është në gjendje të bllokojë çdo vendim të politikës së jashtme. McAllister, i cili është kryetari i Komitetit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian, pati kritika edhe për qeverinë gjermane, pasi sipas tij nuk arriti të bindë presidentin francez Emmanuel Macron dhe kryeministrin holandez Mark Rutte. Eurodeputeti foli edhe për mundësinë e veçimit të Tiranës dhe Shkupit në procesin e integrimit në BE. Edhe nëse këto shtete do të ndashin, presidenti Macron do të kishte akoma rezerva për Maqedoninë e Veriut, prandaj nuk jam i sigurt nëse procedura e ndarjes do të ndihmojë. Sipas mendimin tim, zgjidhja më e mirë do të ishte një rrugë ngjashme me rezolutën e miratuar nga Bundestagu gjerman. Shqipëria ka bërë reforma të pashembullta kundër korrupsionit, raportoi Matthew Palmer, i ngarkuari i posaçëm për Ballkanin i presidentit Trump. Para Komitetit për Punët e Jashtme në Senatin Amerikan, Palmer vlerësoi veçanërisht reformën në drejtësi. Aleati ynë i NATO-s ka bërë hapa të jashtëzakonshëm në rrugën e tij të reformës, duke zbatuar reforma gjyqësore të pashembullta për të shkatruar korrupsionin endemik. Reformat kërkuan verifikimin e të gjithë 800 gjyqtarëve dhe prokurorëve për pasurinë e pajustifikueshme, lidhje të krimit organizuar dhe kompetencë. Shqipëria gjithashtu themeloi 2 organe të reja të mbikëqyrjes gjyqësore, Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë, për të emëruar, qeverisur dhe disiplinuar gjyqtarët dhe prokurorët, një pikë kryesore në zbatimin e reformës në drejtësi. Vendi tani është në prag të krijimit të një zyre të re të pavarur, shkruhet në reagim të Prokurorisë Antikorrupsion dhe Gjykatës SPAK dhe Byros Kombëtare të Hetimit. Detyra e kujt do të jetë të hetojë korrupsionin, rikujton Palmer, krimin organizuar dhe krimet e zyrtarëve të lartë. Tha ai, duke treguar disa nga hapat e ndërmarrë në vend, të cilat janë dënimet e Klement Balilit dhe Emiliano Shullazit. Lidhur me dialogun Kosovë-Serbi, Palmer kritikoi Bashkimin Evropian që dështoi të hapte negociatat për antarësim me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Një vendim që, siç ka thënë Palmer, dërgon mesazhe të gabuara tek Prishtina dhe Beogradi zyrtar. Në këto momente do të jemi në Kosovë, aty ku në zgjedhjet e parakoshme të 6 tetore qytetarët u njohën me idenë e konfigurimit të qeverisë së re dhe emrin e kryeministrit në më pak se 24 orë. Me një proces numërimi të shpejtë, thuajse të pazakontë sa i takon kohës fizike, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe para ditën e 7 tetorit idenë e saktë të listës finale të dalë nga vota e qytetarëve kosovar, ku kryesonte vetëvendosja Albin Kurtit si forcë e parë politike në vend. Ajo mori 202.968 vota ose 25.48%. Forca e dytë në listë ishte Lidhja Demokratike e Kosovës me 197.702 vota e përkthyer në 24.82%. Rezultatet në fakt i mungonin votat me kusht, votat e ardhura nga diaspora dhe ato nga Serbia. Dhe sot, kur data shënon pikërisht 27 tetor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është në proces numërimi dhe ka hasur në ngërçe pretendimet për helmimin e antarëve të KQZ-s nga votat e ardhura nga Serbia, si dhe refuzimi një pjesë të votave që vinë nga Mërgata për shkak të tejkalimit të afateve. E pikërisht për këtë arsye duket i domosdoshëm një komunikim në këto momente me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Do të jetë zëri kryesor. Zëdhënësi i KQZ, zoti Valmir Elezi, i cili na e qartëson situatën në këtë moment. Zoti Elezi, mirëmëngjes dhe mirë se vini, ju falenderoj për kohën. Mirëmëngjes Alba, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Atëherë, pyetja fillestare që na mbetet ju bëjmë në këtë kushte është se në çfarë faze është procesi numërimit të votave, kryesisht atyre që vinë nga Serbia, sepse aty është kurioziteti i momentit.
Po, gjatë ditës së djeshme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka filluar me procesin e vlerësimit dhe të verifikimit të zarfeve apo dërgesave të supozuara me fletvotime të cilat kanë ardhur si pjesë e votimit jashtë vendit, pra të cilat kanë ardhur nga Serbia, dhe pas verifikimeve ato janë përgatitur për të dërguar në qendrën e numërimit dhe të rezultateve ku janë nështruar procesit të numërimit. Kanë qenë dikon rreth 3.000 zarfe, do thot, rreth 3.000 fletvotime të cilat janë numëruar nga ana e zyrtarëve të angazhuar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Procesi është përmbyllur gjatë ditës, pra gjatë brenda pak orëve, do thotë është përmbyllur deri mbrëmë në mesnatë. Po ndërlidhem pak me pjesën të cilët ju e filluat këtë bisedë, sigurisht se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve arrin të shpallë shumë shpejt rezultatet preliminare të zgjedhjeve, pasi kemi sistemin e tillë që ne numërojmë fletvotimet në vendvotim pasi përfundon procesi i votimit në orën 19. Por dihet që Kosova, ligji mbi zgjedhjet e përgjithshme lejon edhe disa mundësi të tjera të votimit përveç votimit në vendvotim. Janë votuesit personat me nevoja të veçanta, pra janë personat të cilët nuk mund të shkojnë në vendvotim për shkak të pasisë të tyre fizike, shëndetësore, apo edhe sepse janë në institucione korrektuese, në këtë rast në burgje. Pastaj lejon votimin me post, pra për votuesit jashtë vendit, dhe lejon votimin me kusht, pra për qytetarët të cilët, për votuesit të cilët nuk mund të shkojnë në vendvotimin e tyre në ditën e zgjedhjeve, por votojnë në ndonjërin. Sa duket kemi një shkëputje të momentit të zotit Elezi dhe komunikimit të drejt për drejt nga Prishtina, ndoshta do të kemi mundësi të rikthehemi të komunikimi për të parë kushtet e jashtëzakonshme në të cilat Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë ka vepruar në orët e fundit, kryesisht për vota serbe. Zotin Elezi, nuk e di nëse e kemi në këto momente. Zoti Elezi, keni punuar në kushtet jashtëzakonshme orët e fundit, sapo e thash. Është folur se janë 5.000 vota të cilat kanë ardhur në mënyrë të organizuar nga Serbia. Unë dua t'ju pyes, pse vendosët i numëroni këto vota, madje edhe përkundër helmimit të pretenduar të punonjësve të KQZ-s? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndjek procedura të cilat janë të përcaktuara me ligj dhe në këtë drejtim shërbimi votues i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka proceduar, do të thotë, fillimisht duke bërë vlerësimin e këtyre pakove të supozuara me fletvotime, ashtu siç janë procedurat për votimin jashtë vendit. Ngjashëm kështu kemi vepruar edhe me zarfet me dërgesa, me fletvotimet supozuara që kanë ardhur nga vende të ndryshme. Dhe në këtë drejtim pra është vepruar edhe dje dhe pastaj ato janë nështruar procesit të numërimit në qendrën numërimit dhe të rezultateve. Kemi pasur kontakt me institucionet e tjera, pra me institucionet përkatëse, policinë dhe prokurorinë e shtetit, dhe është dihet që kemi pasur masa të caktuara mbrojtëse për zhvilluar me këtë proces, dhe në fund të ditës do të thotë kemi arritur që ta përmbyllim të gjithë procesi sa i përket këtij operacioni. Zoti Elezi, duket se ka lindur një lloj konfuzioni në Kosovë dhe për faktin që nuk keni pranuar t'i numëroni votat, të cilat kanë ardhur nga diaspora shqiptare, që ju thoni se kanë mbërritur jashtë afateve. Madje vetëvendosja ka paralajmëruar se do ta adresojë çështjen edhe në Gjykatën Supreme. Cila është e vërteta me votat e panumëruara nga diaspora? Presim për pak sekonda nëse zoti Elezi do ta ketë sërish të mundur komunikimin në këtë transmetim të drejt për drejt nga Prishtina. Kurioziteti është për votat e diasporës, po? Nuk e di nëse po dëgjon tash. Komisioni Qendror i Sa duket lidhja është e pamundur në këto momente, do të kemi komunikime të tjera bashkë me zotin Elezi, me sa duket procesi numërimit të votave të ardhura nga Serbia që dyshohet se kanë ardhur gjithashtu jashtë afateve të përcaktuara dhe në mënyrë të organizuar, dhe pretendimet e subjekteve politike në Kosovë janë se ato vinë jashtë afateve me një qëllim kryesor për të favorizuar listën sërbska, e cila është edhe partia e cila duket se ka direktivat kryesore dhe të drejtë për drejta nga Beogradi zyrtar. Ato janë pranuar dhe janë numëruar, është finalizuar mbrëm në orët e vona.
Na e konfirmoi sapo dhe zoti Elezi, megjithatë ka një problematik me votat që vijnë nga diaspora shqiptare, gjithashtu për probleme teknike të mbërritura pas afateve të përcaktuara, të cilat kanë vendosur që pothuaj 50% të mos numërohen. Është vetëvendosja e cila tashmë ka ngritur zërin dhe do të adresoj këtë çështje pikërisht në Gjykatën Supreme të Kosovës për të marrë një përgjigje. Ne shohim të tjera zhvillime. 18 muaj pas parandalimit të një sulmi gjatë kremtimit të festës së Sultan Nevruzit në Tiranë, antiterrori shqiptar ka zbuluar detaje nga organizimi i celulës terroriste përgjithëse. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, Ardi Veliu, tregoi emrat dhe rolet e terroristëve iranian që po organizonin sulmin marsin e vitit kaluar pranë kryegjyshatës botërore Bektashiane në Tiranë. Në shënjestër të celulës terroriste, sipas policisë kanë qenë antar të organizatës opozitare iraniane Mujahedin, të strehuar në Shqipëri prej vitit 2014. Antiterrori ndaloi 2 iranian të cilët u prezantuan si gazetar, por më pas u liruan dhe larguan nga territori shqiptar. Drejtuesi i celulës terroriste rezulton operativi i forcave Quds i njohur si Pejman, ndërsa Alireza dhe Malek janë operativ. Nga hetimet ka rezultuar se drejtuesi i celulës punonte gjatë 2 viteve të fundit me bosin e mafjes turke Abdul Selam Turgut, një figurë e njohur e krimit të organizuar, i cili arriti të shpëtoi dhe drejtësisë shqiptare disa vjet më parë. I njohur si një bos mafios turk dhe kreu një rrjeti të fuqishëm ndërkombëtar të trafikut të drogës, është burgosur së fundmi në Azerbajxhan dhe në Turqi me akuza për trafik droge. Turgut ka gjithashtu lidhje të vjetra të krimit organizuar në Shqipëri. Turgut është i liruar nga një burg në Turqi dhe së fundmi në vitin 2018. Në vitin 2011, Turgut është burgosur gjithashtu në Shqipëri me akuza në lidhje me trafikun e dyshuar të rreth 1 ton heroine, por u arratis nga vendi duke përdorur një pasaport false, pasi gjykata ndërroi masën e sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie. Celula terroriste i përket njësisë së operacioneve të jashtme të forcave Quds, një njësi e konsideruar si klandestine dhe sekrete. Ajo është përgjegjëse për planifikimin dhe zbatimin e aktivitetit terrorist jashtë Iranit. Në dhjetor të vitit të kaluar, Shqipëria dëboi ambasadorin iranian në Tiranë dhe një diplomat tjetër, të cilët dyshohen se janë të përfshirë në aktivitete që cënuan sigurinë në vend. Në atë kohë tha se vendimi u mor në konsultim me vendet aleate për shkak të aktivitetit të tyre në Shqipëri në kundërshtim me statusin diplomatik. Pak ditë pas emërimit si drejtuesi paraburgimit në Vlorë, drejtori Egon Velaj dënohet nga gjykata e shkallës së parë në Vlorë me 6 muaj burg. Në një sanë gjyqësore të zhvilluar ditën e mërkurë, trupi gjykues me gjyqtar Atalanta Zeqiraj ka deklaruar faltor dhe ka dënuar Egon Velaj për akuzën e shpërdorimit të detyrës gjatë kohës kur Velaj ka ushtruar detyrën e drejtorit të Aluiznit në Vlorë. Pavarësisht shpalljes fajtor, dënimi ndaj Velajt është konvertuar në bazë të nenit 59 të kodit penal me periudhë prove me kusht. Pak ditë më parë, Egon Velaj ishte emëruar nga Ministri e Drejtësisë Etilda Gjonaj në postin e drejtorit të paraburgimit në Vlorë. Rreziku i mbylljes së disa degëve në Universitetin e Tiranës detyron drejtues të shkollave të larta të kërkojnë ndërhyrjen e Ministrisë së Arsimit. Pedagogët dekan thonë se kriteret e vëna nga ministria penalizojnë edhe profilet që nuk kanë lidhje me mësuesin. Rritja e notës mesatare në 7.5 për degët e mësuesisë po penalizon dhe profilet e tjera në universitete. Një tillë është përkthimi në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja. Xhemile Zykaj, ndër të paktat përkthyese nga rusishtja në shqip, tregon se me mbylljen e gjuhës ruse nuk penalizohet mësuesia, por përkthimi dhe specialitetet e tjera. Përkthimi duhet patjetër. Duhet patjetër sepse brezi i ri i vjetër përkthyes nuk është më i përkthyesve tonë të shkëlqyer. Brezi i mesëm i joni ka akoma, ama rusisha vazhdon dhe kush do përkthej? Kush do përkthej? Tash duhet përkthej. Unë nuk them prapë thash nuk thuaj në përmasëm po një nukul i vogël, një bërtham i vogël duhet të ruajtur. Nuk mund të vendosem pa një konsultim kjo. Mesatarja 7.5 me një herë. Se nuk janë kushtet tek ne që të vendosë një notë kaq e lartë mesatare, pa u konsultuar me grupet e interesit. Janë me 13 profile në fakultetet e mësuesisë që për shkak të rritjes së notës mesatare, këtë vit kanë më pak student. Për dekanin e Fakultetit Histori Filologji Sabri Laçi, kjo është një politikë e gabuar.
pasi në të gjitha degët e tjera si ekonomiku, drejtësia apo inxhinjerit, aplikohet mesatarja 6.5. Edhe këtë vit, universitetet sipas tij janë lënë jashtë çdo konsultimi. Ka qenë e padrejtë dhe penalizuese. Minimumi, mesatarja duhet ishte lajmëruar në fillim të ciklit të studimeve 3 vjeçare në gjimnaz. Që kushdo që synonte të aplikonte për mësuesi pasi të kishte mbaruar gjimnazin, të gjendej i përgatitur, për not mesatarë nuk kemi konsultuar. Thjesht është ka ardhur në vendimi dhe është aplikuar pa ndonjë konsultim paraprak. Me fillimin e vitit akademik, fakultetet e mësuesisë dhe profileve brenda tyre dhanë alarmin për mbylljen e disa degëve pasi nuk ka student të regjistruar. Ndërta Fakulteti Gjuhëve Tuaja në Tiranë i kërkoi Ministrisë së Arsimit të ulë në 6.5 ashtu si në degët e tjera notën mesatare, pasi gjuhët që po mbyllen nuk nxjerrin vetëm arsimtar. Ministri i Arsimit Besa Shahini nuk ka një qëndrim zyrtar, ndërsa më herët ka deklaruar se vitin e ardhshëm akademik për të hyrë në mësuesi, mesatarja duhet jetë mbi notën 8. Gripi ende nuk ka ardhur, por mjekët bëjnë apel për vaksinimin ndaj tij. Në fund të tetorit dhe fillimin e nëntorit nis fushata për mbrojtjen e personave më të rrezikuar nga virozat gripale. Instituti i Shëndetit Publik do të përfshijë në skemë fëmijët dhe mësuesit në kopshte e çertë. Sezoni i gripit nuk ka filluar, por vaksinimi për mbrojtjen ndaj tij nis në fund të tetorit. Specialistët e konsiderojnë një sëmundje të rëndë dhe të paparashikueshme. Këtë vit, Instituti i Shëndetit Publik do të shtrijë vaksinimin falas edhe në kopshte e shkolla. Po promovojmë edhe vaksinimin e fëmijëve dhe të mësuesve të shkollave dhe edukatorët e çerteve dhe kopshteve, sepse dhe ata janë një kontingjent shumë i rëndësishëm, sepse kujdesen për fëmijët. Gripi është një sëmundje që shfaqet çdo vit dhe ka 3 forma të ndryshme, formën e lehtë, formën e mesme dhe formën e rëndë, e cila mund t'i japi vdekje. Por a është vaksina mbrojtësi më i mirë i formave të gripit? Përfaqësuesi i Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Shqipëri thotë se vaksina rekomandohet për grupet më të riskuara, ndërsa thekson se gripi nuk duhet të trajtohet me antibiotik. Kjo vaksinë nuk është për të gjithë popullatën, përdoret vetëm për një grup të caktuar personash që kanë probleme me zemrën, sëmundje kronike, diabet, apo për fëmijët e vegjël të cilët janë më të rrezikuar për ta kaluar më rënd gripin. Antibiotikët nuk rekomandohen për trajtimin e gripit. Të gjithë e dimë që gripi është një sëmundje virale. Ndaj mjekët në të tilla raste nuk duhet të japin mjekim, por as pacientët nuk duhet të shkojnë të marrin vet ilaçet në farmaci. Gripi është një sëmundje ngjitse dhe shfaq komplikacione të rënda, veçanërisht tek të sëmurët kronik, gratë shtatzën dhe fëmijët. Çdo vit në botë dhe në vendin tonë, gripi është bërë shkak edhe i humbjeve të jetës, veçanërisht tek të sëmurët e moshave të treta. Shojmë dhe të rejat ndërkombëtare. Autoritetet britanike japin detaje të reja për zbulimin tronditës në juglindje të vendit. Kontenjeri me 39 persona të vdekur kishte ardhur nga Belgjika, ndërsa kamioni rezultonte i regjistruar në Bullgari. Viktima dyshohet jenë emigrantë të palitshëm. Autoritetet britanike zbuluan se kamioni rezultonte i regjistruar në Bullgari, por kontenjeri ishte nisur nga porti i Zebrusht dhe kishte mbërritur në Britani në orët e para të së mërkurës. Ndërsa Donald Trump ka tërhequr sanksionet e vendosura kundër Turqisë lidhur me ofensivën në Sirinë Veriore. Vendimi vjen pas dakordësimit të Moskës dhe Ankaras për pozicionimin e trupave në zonë dhe zgjatjen e armëpushimit. Shtetet e Bashkuara tërheqin sanksionet e vendosura ndaj Turqisë 9 ditë më parë lidhur me ofensivën kundër luftëtarëve kurd në Sirinë Veriore. Njoftimi erdhi nga presidenti amerikan Donald Trump pas marrëveshjes së arritur mes Ankaras dhe Moskës për pozicionimin e trupave përgjatë kufirit dhe zgjatjen e armëpushimit. Sanksionet do të tërhiqen nëse nuk do të ndodhë diçka që nuk do të na pëlqejë. Ky ishte një rezultat i nxitur prej nesh, Shteteve të Bashkuara dhe askush tjetër. Është shumë e thjeshtë. Trump shtoi se kishte marrë garancinë e Ankaras se do t'i pezullonte luftimet në rajon dhe se do ta bënte armëpushimin e përhershëm. Më vonë, sekretari amerikan i Thesarit konfirmoi se sanksionet e vendosura në 14 tetor kundër disa ministrive turke dhe gjithashtu 3 zyrtarëve të lartë ishin hequr.
Ofensiva turke nisi pas vendimit të papritur të Donald Trump për t'i tërhequr trupat nga Siria Veriore më herët gjatë muajit. Le ta luftoj dikush tjetër këtë luftë të përgjakshme e të gjatë. Ai është kritikuar ashpër si nga demokratët ashtu edhe republikanët për atë që është parë si thik pas shpine kundër kurdëve, aleatët kryesor të Washingtonit në luftën kundër ISIS. Kemi mbërritur në momentin e rezervuar për sport. Inter rikthehet në garën për kualifikimin në Champions League. Zikaltrit mundën Borussian e Dortmundit 2-0 në San Siro me golat e Martinez dhe Kandrevas, ndërsa i kanë parakaluar gjermanët edhe në klasifikim. Inter ngjitet në vendin e dytë pas Barcelonës që fitoi me vështërsi në Çeki përballë Slavjas. 2-1 ishte rezultati përfundimtar me katalanasit që shijojnë suksesin fal autogolit të sulmuesit Olenka. Gjithçka e thjesht për kampionët e Liverpool që kaluan belgët e Genk në shifrat 4-1. Sa i përket renditjes të kusht mbeten pas Napolit që fitoi me vështërsi 3-2 ndaj Salzburgut. Në duelet e tjera buzëqet Chelsea, Frank Lampard që mundi Ajaxin, Leipzig mposhti 2-1 me përmbysje Zenitin. Benfica rihapi kualifikimin me fitoren 2-1 ndaj Lyon, ndërsa Lille dhe Valencia u ndanë në barazim 1-1. Java e 9 e kategorisë superiore nisi me plot surpriza. Tirana u mund 3-1 në Ballsh nga Bylisi dhe tashmë më shumë se pozicionimin në renditje, humbja mund të shkaktoj bardhë bluve largimin e trajnerit Mema. Laçi mundi të utën që kryesonte pas 9 jave të para, ndërsa marrja e drejtimit të kurbinasve nga trajneri Armando Cungu dha efekt menjëherë, me Laçin që fitoi pastër 3-0 përballë Dursakëve. Kuksi ndërkohë rigjen qetësinë fal fitores 4-1 ndaj luftëtarit. Shkurtaj e Temi e Roca shënuan për Berlindorët, që ngjiten në vendin e tretë, 2 pikë nga Bylisi që ka rimar kryesimin. Vllaznia fitoi në transfert me flamurtarin 3-1 duke zhytur në krizë më të thellë vlonjatët, të cilët janë të fundit në renditje me vetëm 2 pikë. Për motin edhe mëngjesin e sotëm e pyesi meteorologen ton Tanja Porja, duke se dielli ka lindur, megjithatë e pyesim sa fatgjatë do të jetë. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues audiosine. Në fakt edhe dita e sotme do të vijojë ashtu si shumë ditë të tjera, do të vijojë në kushte të modit të kthjellës. Sigurisht që kemi shfaqje të vranësirave të lehta dhe kalimtare këto, kryesisht në zonat jugperëndimore dhe jugore, por do të jenë të lehta dhe kalimtare tek soj. Për sa i përket temperaturave, ka një rënje të lehtë të vlerave termike gjatë orëve të mesditës. Megjithatë, në zonat perëndimore presim sërish që temperatura maksimale të jetë rreth 27-28 gradë Celsius. Në fakt, edhe dita e premte dhe fundjava, megjithëse sjell një rënje të lehtë dhe graduale të vlerave termike, si në mëngjes dhe në mesditë, pritet që të mbizotërohet kryesisht nga moti i kthjellët. Ky është informacioni për sot dhe një parashikim për ditën e premte dhe fundjavën, Alba, këtu në Ditarin orës 9. Tanja Porja, faleminderit që ishe me ne. Ndërkohë ne të nderuar shikues, kemi mbërritur në fund të ditarit të këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Bashkëndajemi këtu dhe ritakohemi sërish me zhvillimet e fundit në orën 13. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.